Po të thuash, dil pasha se jam për udhë, atere automatikisht të vjen nërmëndje marrësi i kësaj kënge, tashmë legendare, me një karierë të gjatë mbi supet e tia, me një background të pasur të repertorit të lab, që quhet Berdo Berdaj. Zoti Berdo. Po, faleminderit. Ju jeni një personazh absolutisht, ti ke bërë këngën me vull. Edhe kjo është kompliment për ty. Faleminderit dhe për emisionin tuaj. Dhe është kënaqësi që të kemi në emisionin ton. Hami ti e hami tunë etjera, etjera. Do më thuash për emocionet e kësaj këngë që ke ndier kur ke transmetuar në për skenat e ndryshme, apo në për evente ku keni qenë. Faleminderit për intervistën dhe për ashtu ishte kënaqësi, sepse po më jep një mundësi që të tregoj se si ka ndodhur kënga Dil Pasha, po ka qenë një fat për mua, që këtë këngë ka bërë mjeshtri i madh i paharruar Inertesi Aslani. Në krijim të arin në tekstin, po edhe në variantin edhe bile unë kam pat dhe një vështirësi në fillim. Ishin e më të ri, kuptoj, gati as 30 vjeç. Edhe e kisha vështirë, i thash nuk e bëjmë, po na bëjë kështu se nuk e kuptoj aq mirë, pavarësisht se ne nga tradita, nga ajo e shtëpis, ande kemi mësuar atë, kurse që më bëri gurë për në qorqe, më bëri në Inertesi Aslani, si këngëtar. Kam një pyetje, tani ti je me grupin Ihona Labe, tani edhe shumë vjetë, kuptojtë. Po, krijuar nga vetë ne, dhe me të nune, edhe Inertesi e krijuam si... Po. Si i djartori ishë Inertesi u kuptojtë, edhe me më bështetit. Duat të të pyetë. Si i merrni motivet, si integroni motivet, do me thënë, ti e në Ducati, po. Bardash në Bolena, po. A ishtë në Sevasteri, pra, jeni një mix i Labrisë Vlorës. Shiko, në... Si po. I përzgjidhni motivet? Po. Shiko, brenda traditës jemi se Labria është hapësirë e madhe. Edhe në zërat veçanta dhe në fshatrat veçanta, menduam që me qenë se punët e gjitha nuk jetoni më në fshat, dhe të duam që ta konkretizonim grup shoqëror, edhe më shumë, kështu ka qenë gjithmonë, tërkohë. Kanë ardhe të tjera, ashtu, po themelusit vetëm në Inertesiu që është larguar nga kjo jetë, kurse pjesat të gjithë shokët janë, kanë qenë të tjerë, kanë ardhur, domethënë, po në bërthama ka ngelur. Kemi 24 vjetë avërsisht, krijuar në 98 në basa saj tragedie, ishin dy albumet e para që bëmë. Ne këtë këngën e kemi mbajtur me gjak edhe në institucionet në fakt se nuk duhet bëjmë dhe kritik për atë. Të kishte një farë investimi për këngën Labe, jo për ne, se ne e mbyllëm, po janë brezat të tjerë që do të trashgojë se është krim për neve që jetoj me këngën e kemi pasione, kemi të trashguar. Ti rikthehemi edhe njëherë kësaj këngës së famshme. Ku e ke marë satisfaksionin më të madhë të asaj këngë? Mund të veçosh në një skenë? Kur dolëm për herë të parë si grupi i ri, do me thënë, në Pallatin e Kulturës të Vlorë, do me thënë, ka qenë, sepse ishin, unë faktikisht me skenën më vonë jam, ashtu se kam patur emocione, sepse nuk e tani shumë nuk e kam problem, sepse vajtën vitet. Normal. Po fillimet e para, më dritë është një kupe e gjuri, se më duke që ku shkoni njërësit me të mua, ku shpyrët e do një të gjoni këngë. Unë mendoj se ndoshta mund të të flasin Dil Pasha të ju kur të shikojnë. Po shumë herë, po, o Pasha. Dil Pasha se jam për u, Dil Pasha. Dil Pasha se jam për u, Dil Pasha, se jam për u, Dil Pasha, Dil Pasha, se jam për u. Hami tije, hami tunë, Dil Pasha. Hami tije, hami tunë, Dil Pasha. Dil Pasha, se jam për u. Dil Pasha.
pasha se jam për rruga. Ti me det dhe unë me lumë dil pasha. Ti me det dhe unë me lumë dil pasha. Se jam për ola, dil për dil pasha, se jam për ola. Një nga ne doroj më shumë dil pasha. Një nga ne doroj më shumë dil pasha. Dil pasha, se jam për ola, dil pasha. Them se do të vë në gjumë dil pasha. Them se do të vë në gjumë dil pasha. Dil pasha se jam për ola. A mi ti e ha mi të ola. Them se do të vë në gjoma dil për ola. Dil pasha se jam për ola. Te vlora ime, vlora e bukur bregdetare. Vlora jo, vlora e, vlora e bukur bregdetare. Vlora që në falës në sinë, vlora që në nashëro në falë. Bivalë te tërësive valë zonë vlora bevarem. Bevarem te tërësive valë zonë vlora bevarem. Te gëndë që bukurë e bukurë me së detare. Jetoj më me frymë si me ritemi me këngëve vale. Jetoj më me frymë si ritemi me këngëve vale. Vlora legendare, ti nga vlore bukurive, unë nga vlora legendare. Vlora jo, e mon vlora ime, vlore bukur shqipërare. Me zonjën Bardha Brahimi, këngëtare e shquar dhe spikatur e Vlorës, e thosha, sepse Bardha ka marrë pjesë në disa grupe dhe tashmë është e konsoliduar dhe është një emër i këngës polifonike të Labëris, të gjithë trevës Labëris, duhet thosha. Tani duhet të më thuash, si e ndjen veten tek grupi Jehona Labe edhe sa vjet keni me këtë grup? Faleminderit shumë për intervistën dhe me grupin e Jehona Labe, unë kam gati 20 vite karierë, deri tani, dhe pothuaj se isha më e vjetra në karrierë nga grupi Jehona Labe.
Por, në grupin jonë Lab kam gati 7 vite që punoj me grupin jonë Lab dhe ishtë grupi jonë Lab ka një peshë specifike në polifonin shqiptar ose në këngën Lab shqiptare. Këtu do të ndalesh e pak. Do më thënë, ka qenë, grupi jonë Lab ka qenë grup me të tjerë pjesëtar më përpara dhe është krijuar i ri këto 7 vitet e fundit si është? Jo, grupi jonë Lab ka gati 25 vite veprimtari skenike. Me këta pjesëmarrës. Me këta pjesëmarrës kanë qenë dhe pjesëmarrës të tjerë, disa kanë ikur janë larguar dhe tani baza kryesore e grupit, domethën treshja marrës kthes dhe hedhës ka qenë domethën e pa lëvizshme. Po. Promotori kryesor që i mblodhi këtë grup e ona labe ka qenë Nertesi Aslani. Dhe rastësisht janë mbledhur në një klub ku këndoni për qefin e tyre. Po. Dhe pena e Nertesi Aslanit gjeti vend në zërin e Berdo Berdaj, në zërin e Albert Memës dhe shumë këngëtarëve të tjerë që kanë qenë në grupin e ona labe. Unë kam gati 7 vite te ona labe dhe po thuaj se kam përforcuar dhe jam ndjerë, do me thëmë, ta mëmë si në atë vatrën e ngrotë të këngës labe. Dhe pa tundur, e pa lëvizur, një dritare shumë e sofistikuar, ku bërnda saj valon, gjëmon, kënga labe, te je ona labe. Komplimente e njërë për gjithë këtë background që ke të këngës polifonike. Dëgjuam këngën e Vlorës, edhe na krijoi një lloj emocioni, duhet më të dim, kush e ka shkruar, si e keni bërë atë? Kënga Vlora jote e Vlora ime është teksti i Feti Ibrahimit, të Lapardhas, të Janinës që pa në sytë. Dhe kjo këngë është bërë fillimisht me një grup familjar. Unë këte e ruajta dhe potencën më të plotë dhe peshën më të rëndë e gjeti te grupi e ona labe, sepse është një grup me peshë të rëndë. Sigurisht, është një grup me peshë, sepse juve keni të mëdhente e penës të Labëris, si që është zoti Nertesi Aslani, si që është zoti Feti Ibrahimi, që ata nuk jetojnë, po jetojnë me tekstet e tyre, me këngët e tyre që i këndojnë gjithë treva. Unë ju uroj suksese. Unë falenderoj shumë. Faleminderit bardha. Baja me qëqele para, velo me lule të bardha, qele para ndër të tjera, laj më ro që erë pranë vera. Baja me qëqele para, velo me lule të bardha, qele para ndër të tjera, laj më ro që erë pranë vera. Baja me fali lë prele, bakuj baja me të qeshi. Shfaqe, e mbush vendin manusha që, manusha që mbushet dhe u, ju gengrotit të gënje u. E para nërshu që shfaqe, e mbush vendin manusha që, manusha që mbushet dhe u. Yeah.
Jeni një grup me emër, sepse ju jeni pjesëmarrës në shumë festivale, pjesëmarrës në shumë evente të ndryshme, dhe jeni një grup i lançuar edhe, duhet të them që edhe të lauruar. Në 2002 kemi marrë këngën Hamid Guga Një Pëllëm, kam marrë laurant Fest Folku. Dhe atje më vlerësuan, dhe shivluar firtuam, po me këngën time
që Hamid Guga një pëllëm, që ishte fabula, era me qibuk në dhëmë atje, pasaj në ertes ju zbërtheu gjithë atë tekstin. Ne kemi patur material, kemi patur fat matë, sepse ishte burimi që kishim ne, ishte i pashtërshëm nga poetin ertesi Aslani. Dhe një grup i mirë që të dalë cilësor, duhet edhe materiali, edhe normal. Edhe, pavarësisht që edhe elementet i kemi patur, kemi sfiduar, dhe këngët e thjeshta i kemi bërë nga elementet që kanë, si këthysi, si hedhësi, si jisua, do me thënë, kemi një të veçantë që deri tani themi që kemi bërë diçka. Keni bërë absolutisht diçka të bukur. Po, çmimet të tjera, medalje? Po, si të thash, ne kemi marrë pjesë, sa kemi krijuar grupin edhe deri sot që flasim, kemi qenë në gjitha festivalet kombëtare folklorike dhe jemi prezantuar mirë. Dhe për këtë kemi marrë çmim mjeshtri i madh Jona Labe si grup dhe kam marrë dhe unë mjeshtri i madh si individ, si person. Edhe janë vlerësuar faktikisht, por atë që kemi bërë, kënaqësi është, sepse në jetë do ngelen diçka. Patjetër. Këtë investim që bëm. Patjetër. Më thuaj për këngën që sapo dëgjuam, ishte kënga e pavarësisë. Si erdhi ajo këngë? Ajo bë për e bërin atësiu për 100 vjetorin e pavarësisë. Edhe morën çmimin e parë këtu në Vlorë, bile edhe kur u bë 100 vjetori i pavarësisë në Vlorë që erdhën gjithë qeveria pashu, zgjodhën këngën tonë na më të mirat në gjithë Shqipërinë, më shumë si nga grupet labe neve na zgjodhën atje. Edhe është një këngë që ishte një njeriu të madh. Edhe duhet interpretuar mirë, duhet të bërë mirë, sepse për figura ka ngarkes, ke përgjegjësi për të dalë mirë për figurat më dhej. Absolutisht e merituar ishte dhe ajo që ju kanë dhënë çmimet. Si e shikon vazhdimësinë me grupin? Po punojmë, një me ritmet që kemi patur, po që mblidhemi pak më rrallë, po jemi duke bërë dhe një album për rreth 17 këngës, si shtash, edhe ka larmi gjitha, sepse ne kemi dhe një të veçantë si grup, se kemi zëra të ndryshëm. Nuk bëhet monoton me një zëpë shumë. Po, se jeni mbledhur nga disa. Nga disa, po janë zëra të ndryshme, këngëtarë si Berti, Fat Barda, unë. Dhe më thënë, sa më shumë të ketë grupi larmi. Është janë larmi shumë, po. Dhe është dhe më... Dëgjohet më me kënaqësi, absolutisht. Të themi të vërtetë, ne... Unë shumë dëgjoj të shokët e rëmë, se vetën time se dëgjoj do. Berdo, ishte kënaqësi shumë e madhe. Ju falenderoj shumë. Dhe unë të uroj veç suksese. Edhe unë uroj që të pafshim gjithmonë në skena sa më gjatë që të mundesh të mrekullosh me zërin tënd, me potencën tënde të këngës epike, po dhe atë të bukurën lirike që ti e ke tënde. Në ndoni dimbëdhjetës ma i lukë, në ndoni Oh.
Yeah.
me zotin Sejmen Gjokoli, drejtori qendrës kulturore folklorike e Ulona. Zoti Sejmen nuk është vetëm drejtori qendrës, por është studios, është folklorist, është organizator i shkëlqyer, do e thosha, bën tekse dhe është një njeri me shumë njohuri në fushën e folklorit, sidomos të polifonisë së jugut, të polifonisë së Labërisë. Sot duam të flasim për grupin Jehona Labe, që t'i e një shumë mirë, si që njëve dhe grupet e tjera, prandaj fjalla jote ka dhe shumë mlerësim nga ne. E kam të letë të flasë, sepse është një nga grupet që ka ardhur fare natyrshëm mes grupeve tjera të Labërisë. Duhet ta themi që në fillim që është një grup shoqëror, do me thënë jo qeveritar, është një grup që u krijua fill mbas disa grupeve tjera të Vlorës, të Gjirokastrës, që u krijuan mbas ndryshimeve të sistemit, mbas grupit Qipini, Bilbili, Bejke Bardhë, Neqo Muka e të tjerë, dhe erdi në mënyrë fare të natyrshme, falë ides, falë një mëndje, do të thoshja unë të artë, të themelusit të këti grupi Nertesi Aslani, që është një erësh edhe një kryus, një rapsodi i shkëlqyrë ose nga më të mirët e Labërisë. Është një grup që erdi me një potencë të madhe, me një këngë të fuqishme, sepse brënda ti ishin disa nga këngëtarët më në zëtë të treve së Labërisë. Po t'i shikosh janë të gjithë këngëtarë që ka një diapazon të edhe volum të dalushëm në këngë. Është kryesisht një grup epik që ka sjell vlerat e jashtëzakonshme, do të thoshe unë, në këngën polifonike shqiptare, në këngën e Labërisë. Kam parasysh këtu jo vetëm këngë si Dil Pasha se jam prudh, po Hamit Guga një pëllëmb, këngët për çobanët mbi general, këngët për pavarësinë, për 100 vjetorin e pavarësisë, madje është grupi i përzgjedhur për ta përfaqësuar këngën Labe në të gjitha të koncert të madh jubilar që u bë për 100 vjetorin e pavarësisë në Vlorë. Po duke fol për krijimin e këtij grupi, un thash në fillim për ideatorin dhe për atë që nisur nga eksperjenca që kishte si organizatori i grupit të Bolenës, fshat nga është edhe vetë Nertesi Aslani. Me njëherë, a i e ndërtoj këtë grup duke patur në shtyllë kryesore, apo si themel që themi ne, pikrisht këtë këngëtar, Berdo Berdën. Berdo është një këngëtar me një vokal të jashtëzakonshëm. Do më thënë, është vetja e ti, është Berdua, po të shikosh, a i edhe kur këndon, bën si kur bisedon, si kur flet. Po në fakt, a i ka përcjell me tone shumë të fuqishme atë që a i ndjen, do më thënë, anën e ti shpirtërore, në melodi, në forcën e fjallës, sidomos, sepse kënga Labe ne e dim që është melodi, po është dhe fjallë. E kështu që Berdua është ai që e ka mbajtur prej fillimi në këngë, e në këmbë, dhe vazhdon edhe sot. Mendo pasaj me një asambël të tërë, Fat Barda Brahimaj që është një zë tjetër i mrekullueshëm i Labërisë, është një këngëtare e spikatur, jo vetëm me vendlindjen e saj me Bolenën, po edhe me Lapardhan më pas. Edhe do të përmendja këtu këthysit që janë Valter Sulqe, Viron Laci, Bert Prifti dhe deri të këtë djali që ne kemi sot, Ridvan Hondaj, që është një këthyës me shumë të ardhme, është një edhe me kaqë sa a i ka dhënë në këto vitet e fundit, a i është një këthyës që ka hyrë natyrshëm mes këthyësve nga më të mirët e Labërisë. Kemi gjithashtu një hedhës që është i pandryshueshëm, është nga hedhësat më të mirë që ka Labëria, sidomos në hedhjen me vibracione që është Resmi Ferraj, është prej fillimit të grupit edhe deri në ditë të sotme të rallë janë ata këngëtarë
që ka një koshtrirje kajt madhe në një grup. Resmi Ferraj është një i till. Të të pyes, Selmen, tek motivi i grupit Jehona Labe, te edhe te motivi Berdos, si marrës, do e thosha, edhe motivi Bardhës, si marrëse. Do më thënë, ndihet një motiv i cili ishte veçantë në grupet e tjera, sepse ti je specialist i kësaj fushë dhe e njeh shumë mirë. Po, natyrisht, që në fillimet e këtij ky grup nuk ngjante me këngë të tjera. Do më thënë, po ta dëgjosh me vëmendje nga një këngë në tjetër, jo vetëm që nuk ka asnjë këngë të njëjtë, pak a shumë, është tjetër punë që shtrati i ISOS pa. Apo kombinacionet që bëhet midis elementëve kryesorë që janë Marsi, Kthysi, Helsi edhe Isua të çojnë atje, po pikërisht ky është një grup që ka krijuar shtratin e vet. Do me thënë, sa e dëgjon ti e kupton që këtu ke të bësh me Jehonën. Dhe unë do të thoshja ashtu si çka e emrin, po ta dëgjosha i Jehon, do me thënë, edhe si kur këndon në gryk, si kur këndon në shpate malesh, në maja malesh, pra është një grup që ka një forcë të madhe interpretative njëherë, po edhe vokale. Bëjë talë, por do të selë, kënga në time e njësë prapë, mojë kënga me shpirtezë, që më sova në dokatë. Bëjë talë, por do të selë, kënga në time e njësë prapë, mojë Kënga Labe, kënga jonë, ne nga tizna e mi dotë, more kraje bërë Jehonë, Jehona me miqë dhe shokë. Kënga Labe, kënga jonë, ne nga tizna e mi dotë, more kraje bërë Jehonë, Jehona me miqë dhe shokë. Kënga më vire në gjakë, s'munda dhe a ditës në të. Kënge zjarëte historisë, në përshekoj s'ka pushuar, me borat e labërisë, do gjëmojë si qka gjëmuar. Kënge zjarëte historisë, në përshekoj s'ka pushuar, me borat e labërisë, do gjëmojë si qka gjëmuar. Muron nga qokë më shtigji, këte jo e për te ju kufir. Kështu si bletare thënënës, si që lidhe në malet në vale, mblidhoni o miqtë e këngës, ta ngrëm lartë Jehonën në Labe. Kështu si bletare thënënës, si që lidhe në malet në vale, mblidhoni o miqtë e këngës, ta ngrëm lartë Jehonën në Labe. Si që lidhe në malet në vale, ta moj ta ngrëm lartë Jehonën në Labe. Si që lidhe në malet në vale, ta moj ta ngrëm lartë Jehonën në Labe.